Mirë se ardhët njerëz, unë jëmë Graniti, sot kena rrisin lojën Fall Guys. Ka dollë sezon e re me plët mo patri, si kur kështë beshëni tash. E na, ekipa jam bashkë me Kushën, Menzin, edhe një pa njohër, kena munis me provu me fitu. Që që t'jem, let's go, veç që në qëfar super, mo pat mirë kanë qitë. E këshin bo lojën, e këshin jeshu lojën, se shumë na pëlqyn mo pat. Jo që i këna lu shumë, po veç i provu më 2-3 edhe na pëlqyn shumë. Apo Kush, më së mle me rej. Ok, jena të kalu mirë, vazhdo. Ok, ishtë, ma mirë më ka zu pak i duru shumë, se sa me gabu. Nuk gabojna. Që sa mirë. Kush, veç më së goti, për para pas ka grushta, rujën i pi grushta. Se i pas ka të fort si për taj zonit. One rosh, gabim e shtatë dë pusht, pa më rokër kërshish. Vetër zëva vetën. Po mirë, jam për momentin pëzit por. Edhe unë jam mirë. Po mirë e në ome. Pëzit por nuk jam, po mirë që këm gabu vish një herë diri shtash. Qëllimin e ka me gabu sa ma para. Po hinim finish një para me, one i dytje. Okej, me rëndësi, po dio mi e hyp. Hajde më redil në sen. Hajde granit, perfect. Perfect, jena të lumë mes, që e ki punt? Nga finishit jem. Nga të finishit, hen krejt, mës rëngat. Hen krejt mes, mës të të bile, pa të të hen. Se kom fol me ato të finishit, ka thonë, menzi e meritan me i këto. Hajde po kalëm qëtë. O ne hina në finish, edhe jena kualifikun pozitën e 4. Që e indioni, që e indioni. Indioni në kamet, veç edhe indioni kamet me i qëtë nuk e njohëm këtë përsan, se nuk mojtë mu bo 4 veta, si ka dole update-i drejti na i me bo video. E di që kë loj loje nuk po ecë te primir me viewsa, nuk është asë loja që merë 100.000 viewsa me herë, po. E ju që pe këshërni e kom po që pjumë pëlqenë shumë, kështë që më spritani me bo like, edhe kina me të regu krejt mo pateri, komplet që ako sezona e re, edhe kur do që ko update-a kina me lu. Regullisht. Indian, let's go! Mire, Indiani, s'ko ka nëp, vish, ko ka pak i qetë njëri. Pas menzi, s'ko ka hi më resht ashini. A kështë të këshërë menzi na Indiani nën? Nuk e di në të në fond, a kje hi në menzi donën e majtë? Po, e lajt, dytë kërë. Në ashtë aty jënë kënë të të këshyrë, nuk e di. Nejse, ta është nga met me këshyrë vesh edhe pak. Edhe pëm do këtë u krykoa, ha? Gati u krykoa. Me siguri. Që kështë farë karakteri e paska. Si unë që ku morë një video të gotë. Që kur të këtë në të, e rohë poshtë. E fej qofën. Arsidan se pilloa dhe këtë pjesën me kundrështor tjerë të që me po ju mopin ma shumë, me mësu mopin, mas janë mopa 3, besaj keni qef me i po. Shkojna me mopin e 2, sigur të komenaro diçka i ri, visht i shumë njerë të uro njerës dytë poshtë. O, qëta e kësha ndryshu pak të isha konë si Fall Guys, e kësha bo ma interesant. Qëta ma interesant, a? Për e fillimit, po. Edhe në kësha thonë që traumin. Për e fillimit e ka posështë. Kur se ka ndryshu. Mopi i ri, visht pak se kesh të dollë, gabimisht. Okej, Space Race, mopi i dytë, map cëllën e kina lu njëherë, e dim fillimin qësha, ju dhe që ta kina kry krejt kush në do të njëra, e di na une kusha qësha, menzja e kono ti menzë, ti më do të cëke kry krejt, ajo. Nuk e di që rrëva puna, për nej, se tash po vazhdojmë me mopin e dytë, kësaj loje interesante që kësaj ere pas kam bo update port, mu këm pëllqejnë mopat e ri, tash kine me po edhe që të map. Qëtë fillimin e ko pak shtjelt, dvim pak foti. Dut me ish atës si nuj me shku nalt. A shë shenit. Okej, shkojmë djemë. Më së rëzikani shëmë. O, puku, ma futi kërë. Shumë shpejt po ecen. Po bre. Gjush po vika me cëllmu ekstra. Hypa. Hypa. Ajde qëm nalt. E kalova me të porën qëto. Qërni këto. Mësë ma bë kur thënë. Puku. Ma bë një kur thënë. Rosh pusht, dhe mësë jaunin edhe me ro pusht bën, ej. Edhe me ro pusht bën. Mësë më dëshdu për thua. Po. Mësë të dërëzata, më thonë. Po? Oke, edhe me ro pusht kur gjithë keqës paska. E, që kja ka zërshme. A, që kur këqyrë mu... E, po, qyra mu gut. Edhe zbona kur gjithë. Po më kop njoni, o që farë. Farë pisi, ro. Shushër që ro. Zemra malë. Shpirë t'jelë shoftës. Më kapë gë njëri pa... O, që... Shamboni më reloja. Okej. Oh, no! Qëfar pështjelimi ka, ka djem? Rujën ishte, rujën ishte që pësillën. Majt, në djo. Ka ka një farë pështjelimi këta. Shka më remë të burë. Seriozisht.
stjall kaka, se stjall dina timingun qysh pe lyp kja. O, në drama o në shkojnë anal, perfekt. Qatu nuk cej, hesh. E presëm me orë tjetra. Se të vjen kja, na kcejna. Na që anal. Kcejmë që të. Okej. Okej, okej, hina, ma në fund. Ka gja një parë pështjellimi. Që më kumë qiti loja? Okej, këtë shkojnë herë të mojtë, herë të joftë. Unë jam... Jam mirë jam qëtash, në vëndë gate kam finishin besaj. Dhe këto që shkojnë majtë jaftë jam. Hina, pet, nëjnë. Hina, ne. Finisha? Hen. Oh, kryua, i na kualifikua? Mirë, u kualifikua. U kualifikua, pa e kryu, që finishin u konë që ku pëvrejet atje për pora. Po, po, unë pa e kryu. Unë pa e kryu kush. A më finishin keveq u brejke, dhe më thonë, e kramë se që s'ju ka me t'i shka pa po. Nuk ka që e lujta fort mirë, po asë nuk ka që ka t'i prikej, se hera por që përbëj nuk ja di timingun. S'kam që shmi a dit. Hajde të shumë që farmopi për bjeni treti. E shohëm. Okay. A e lupin e dhe t'her mapi në okay, edhe këtë map e dina, shqyr që e dina, se nuk ka bash map normal, duhet me bo pik. Që to pisheni që e kanë gjelbërt, kur e kanë dverd, na duhet me shtyp rumullokun e që është ashtë i gjelbërt, kur është i verd, duhet me shtyp edhe me këthy në gjyrën e gjelbërt, që atër në në gjithë një pik. Që që tash keni me po. Po, janë 20 pik, janë e si ekip, 4 veta. Po. Pisheni, janë dhe rrotë gjelbër, edhe të janë dverd. Ta dverdit na duhet me shtyp, mi bo gjelbër për me në nëngje një pik. Ja, spjegaj prap që me ku kret. Po, jo, prej nalt jo, vëlla njerë. Hajde im të shta uj në që nalt, në shta në një vanë. Edo në një pik, djem. Bravo. Edo në një. O, halon nuk pësha në një për pik. Okej, pësha, pësha të ujë. Dy. Që pe për një? O, ma mur në dhe vet. E merë dikush tjetër, garan. Qatë pik. Edhe 4 pik në kena djemë. 4 pik, vazhdani më kualifiku. Edhe një e bona. Se i shi dënë ashtë apaj nolë ti ma let. Garan të merën si këtëm. E bona edhe një osë më ka dollë parasyve. Më ka dollë 3 copa parasyve. 2... Në stopë më dollin. I mora këtë pik. Edhe unë një e mora. Hajde për hajre. Hajde të një njëri. 13 i kena, hajtë djem. Shumë shpejt e kryna besaj. Hajtë naj pik, hajtë naj pik. 14. Qukush të mrena, 16. Edhe on e bona edhe njo. E bona, e kam edhe njo tjetër për pora. 17. Edhe një. 17. Herën e port kër e gnalu që të map mu ka do këpalit e qëta shpëm pëqen. Që këtë mrena të uj është njo. E bona edhe njo, në 19, vish edhe njo. Vish edhe njo, bravo. U kualifiku më bravo djema, keni luton mirë. Edhe i pora ekip. E pora ekip që i nga kujtë. Jena ekipa nëmër ne për që të rënd. Edhe tash të shohëm cëllë i podel mopi i rrodhës. Deri që tash jena të du mirë. Nashta është edhe final jam asë soj granit. Okej, jam o finalën sigur s'kena me ditë se tjerë mopa s'kena provu pej sezonës 3. Asë që jena shku në finalën a herë. Të shohëm kush po arrin me kry edhe që të rënd. Mu kualifiku, qëta që s'kini i gjelbërt i kanë 18 pik. I vynë vishë edhe 2 pik për mu kualifiku. Interesant që i kjo kushtë, në fillim mu ka dokë ma dëpë. Interesant. Qëta shumë për qej. Nuk për shtu nga këtë pjesë, ma mirë me këshyrë pak më nga. Okej, u kualifikun. Tash i shohëm sa veta për mesën. Okej, rrë. 3 ekipe. 3 ekipe, a i bjanë finalja kushtë? Me siguri po. Okej, okay, shkojna me mopin e rrodhës. Hajde që po bjen. Hajde. Okej, okay, finale. Finalja modhe Heksa Terrestrial u therka. E kam bo që zhugon e kalumja, po s'kam bo nashta me nëjë ndryshim. Qa të shumë qa po shkru? A, granita, di qka kjo? Ti ma heret ato që ju shdukshin e ti kshin apet. Po? Me siguri. A po, mire ki, tash edhe rikthejen, mas i tjekën ashta. Po, është problem. Dhët mi adit taj ningu, nasi adina. Qëf se fitoj mirë, qëf se fitoj më shnash. Ashtu kështu, dhe qëta s'kina fitu kur. Dhe qëta s'kina fitu kur. Kur, ajde, ajde, qëta të fitojna. Këmë mënu me shpirte me zemë. A, më shka ka qysh, nejnë. O, shka ka dush të nga hitu, ta e di që ka me hup shpejt. A, va. Pak të në mes gjoll, dhere di kur. Ej, blokane rrugën për juve, blokane një bënja një blok njerëzve. Lese pja bënja vejtët.
qysh ka shtu jabo une. Vesh po e ce, kur gjus po bëj tjetër. Ma s'ma po kush. Po kthejka, po kush, po kthejka, mas nja 3-4 sekunda. O ktheu, o ktheu! Roshune. Po jam të rrej me njani, jam të rrej. Une rosh, s'ka qa bëj. Kete kusha jena, me precina të qym që ku e kusha. Kush, mojt, mos rreziko, kush jetu rreziku tipri. Bravo, perfekt jitoni. Kusha na fitoni. Bravo, qa këthejen këtu, këthejen këtu. Po, po, edhe indioni. Që shumë vjen kë, që? Bravo, kush, bravo, mira. Opa! 7, janë eliminu prej 11, vesh 4 jeni. Blok, bravo! O, ka ta vënë edhe ty. Sa keq që pëndryshen gjyra, pe vrenë të do pënau do kënë si... Vesh 2 veta, a? Jo, alo 4 jeni. 3, po, 2 pëndryshtori ki, mire ki. Pungu shtuhet! Po, sikur Fortnite. Rejti. Battle Royale. Kush ju tët? Mas, kush? Ja, pështova. O, e kësha tjetë, po qëfar pështumë. Sa fart e pas kam bo. Duni me bo krejt like, ju që i këshirë një këto video me bo like, më sarani. Vesh hotër ju, beqes këtë video, nuk është... Me këtë luj, vëdu me bo, nuk është luj që merë shumë views, apo... Prap se prap, jena të vazhdu. O, kush? O, no, si gjithë që hupëm dytit, edhe ta është hupëm dytit. Ke një finale e mirë, interesant ke, prap se prap. Qe, kush, gjithë përna bullizojnë fund, dikush. Halojn atë e prit me bo fiturën e mollë me këtë loj, që se këna bo halo. Ta shë 3 video që pejbojna me këtë loj. Për që më spritani me bo like, subscribe nësë jeni 3, edhe pa ndelë kushës e menzit që ka në të edhe ati indionit. Kështë që? Tung tung! Tung tung!